Një delegacion nga Vlora është nisur drejt Italisë për të përkujtuar tragjedinë e Otrantos. Ngjarje në të cilën humbën jetën 81 persona nga 115 të imbarkuar në anijen Katriradës. Udhëtimi ishte konceptuar si memorial i tragjedisë më të madhe detare në 20 vitet e fundit. Iniciativë kjo e Fate Velaj, këshilltari të kryeministit për diplomacinë kulturore dhe rilindjen europiane. Ndërsa delegacioni kryesoi nga kreu i bashkisë Vlorë Tritan Leli, familjar të viktimave dhe të mbijetuar të tragjedisë. Me lot në sy, familjarët kujtojnë momentet e ngjarjes së lajmit të trisht për humbjen e të dashurve të tyre. Ata kërkojnë që përgjegjësit të dalin para gjyqit. Të zhgënjur prej vitesh, kërkojnë nga shteti shqiptar dhe italian që dhimbja e tyre të ketë një fajtor, gjë e cila nuk është bërë prej 20 vitesh. Ndërsa i mbijetuar i tragjedisë Krenar Xhavara tregon momentet e mbytjes së anijes duke thënë se udhëtimi i tanishëm i ngjan udhëtimit të asaj nate, ku ai humbi gruan dhe vajzën e tij 6 muajshe. I indinjuar me atë çfarë ka ndodhur, Xhavara fillon të shajë edhe në gjuhën italiane, duke kërkuar daljen para gjyqit të atyre që i morën jetën familjarëve të tij. Ania Katriradës tani më shkthyer në një monument i cili sot vizitohet nga shumë njerëz për të parë sakrificën njerëzore drejt një jete më të mirë. Më zhbytur motra dhe nipi, më shpëtoi vllai dhe një djali motrës. Jemi shumë të tronditur, kërkojmë drejtësi në shteti italian. Unë në kjo tragedi kam humbur babain kur isha shumë i vogël. Fatkeqësisht nuk u gjendë as trupi dhe të vish në det është mënyra më e mirë që ta përkujtosh. Kam humbur tre vet, burin dhe dy fëmijë. Buri 35 vjeç, djali mas 12 dhe i vogli 6. Kërkojmë drejtësi, i njëjti det si sot ishte. Ceremonia vijoi në qytetin e Otrantos, ku lule e homazhe u kryen edhe në mbetjet e Katriradës. Rënojat e anijes të kthyera në vepër më monumentale, qëndrojnë të vendosura në sheshin e madh pranë portit të qytetit. Vepra është konceptuar si monument i migracionit human për të na kujtuar se tragjedi detare nuk flasin vetëm shqip. Sot gjithë së bashku në një përkujtim të një tragjedie që shënon 20 vite, që solli me vete dhimbje për shumë familje vlonjate, ashtu si edhe për shumë familje shqiptare. Në shenjë simbolike, në këtë 20 vjetor, me të mbijetuarit dhe familjarët e atyre që humbën jetën në këtë tragjedi që kujtojmë sot, për të mbajtur në kujtesën tonë ngjarjet e dhimbshme dhe mbi të gjitha për të reflektuar. Në mbrëmje, ceremonia zhvillohet në Castello Aronjeze, këshillën e Otrantos, ku mikpritësi është Luciano Caridi, kryetari i bashkisë Otrantos. Nos Tos, dialogu i detit të kthimeve, është konferenca e cila uli në një panel tre kryebashkiak, atë të Vlorës, Otrantos dhe Lesbos, ishullit grek i cili së fundmi është porta e parë e emigrantëve të lindjes së largët. Dua të falenderoj të gjithë të pranishmit, përfaqësues të shoqatës së viktimave të Otrantos. Jam i lumtur që bëj të mundur të përkujtoj një ngjarje megjithse të trisht, por që ka lidhur Otranton me Vlorën. Falenderoj edhe miqt, kryetarët e bashkive për nderin që na kanë bërë që janë këtu për të ndarë në mënyrë simbolike tragjedinë ndodhur 20 vite më parë. Në Otranto, 20 vjetori i tragjedisë së shqiptarëve ishte një apel për më shumë solidaritet mes komuniteteve.